Rreth 2 kilometër rrugë që lidhin fshatin Vukatan me fshatin Gurizi, njëkohësisht qendër e njësisë administrative, po amortizohen dita ditës. Banorët e pakt që flasin për këtë problematik shprehen se automjetet e tyre po dëmtohen si pasojë aksit të amortizuar. Automjetet dëmtohen normal, komplet dëmtohen. Ato mjetet e rana e kanë dëmtuar më tepër për këtë aks. Kalunë një periudhë kohë derisa e dëmtuan, tash nuk sjellin më ato, po na kena mjet me kalunë për këto grupa. Shumë vështirë kena. Për shembull kur doin votat i bëjnë gati, i zbukurojnë tona rrugë, po një mirë mohet brapa si bën kërkush. Çfarë mashije do, çme ponde? E kuat pomin, rrof partia. As ndërhyrjet e banorëve për riparim nuk kanë mjaftuar që rruga të mbahet në gjendje optimale. Ka pas disa mushje me turina që i bjen populli vet vullnetarisht në kush, po të tërgjohen as kush. Mungesa e sinjalistikës dhe rruga të e të ngusht vështirësojnë nga ana tjetër lëvizjen e automjeteve. Ky aks u ndërtua para 6 vitesh, por me sa duket punimet jo cilësore kanë ndikuar në dëmtimin e tij në një kohë kaq të shkurtër.